Passo në Top Albania Radio. Mirëmbrëma të gjithë dhe miq të Passo, takohemi si çdo të premte në Top Albania Radio. Jemi gjithashtu live edhe në digital për të diskutuar për ngjarjet më të rëndësishme të mesjavës sportive, për të parë se çfarë do ndodhi në këtë fundjavë. Dhe sot në studio në këtë ditë festive jam me kolegët e Digitalbit, Jurgen Zelo dhe Alke Xhebrean. Përshëndetje të dyve. Përshëndetje. Dhe me Lorenzo Eminin. Mirëmbrëma drejtor. Si e para një herë gëzuar festa të gjithë shqiptarëve kudo që na ndjekin në Top Albania Radio, po ashtu në digital. Rëndësishme për kombin tonë. Në Super Sport 1, kështu që është një ditë festive sot dhe bëjmë pak festive dhe emisionin sot. Ky muaj festa në fakt na shkoi mbar gjithandej edhe kombëtarja në pop. Me vërtet festa. Jo vetëm ne, po dhe festa kuqezi, nëntor si ky s'kemi patur. Ishte muaj kombit në plot kuptimin e fjalës. Çunat e kanë thënë në një fjalë, ti se ke thënë akoma fjalën tënde për. Shko, pa e nënvlerësuar, pa e mbi vlerësuar, unë do të kënaqesha sikur të kalonim edhe një ndeshje tjetër, sepse doni përkas i eliminojmë dhe Polonin sot. Atëherë rin kënaqësi të dyja. Por sepse shiko, kënaqesha po të kalonim 2 Alken. Jo, po se kalojmë 1, atëherë do ta shikoja progres. Don Kjo gjë do të paktën brezit tim, unë kam parë Shqipërinë që t'i afrohet, të paktën deri në gjysmë të rrugës, ka qenë me Poloninë, me Belgjikën, Belgjika sa kohë doli e dyta, 84 dhe doli e treta, kështu që nuk është herë e parë. Tani Silvinjo e konsideron si arritje e zakonshme, por Shqipëria ka eliminuar Serbinë edhe 2015-ën. 2014-2015, por nuk e eliminoi duke fituar atje. Më fal, nuk eliminuan vetëm Serbinë, nuk duhet bëjmë të thash pa vlerësuar, pa eliminuan dhe Danimarkën. Ndërsa këtë radhë misioni ishte i dukshëm. Eliminon Serbinë dhe shkon play-off. Si ishte lehtë. Nuk ishte lehtë, sepse Serbia ka një skuadër nuk është mirë. Më fal, lehtë nuk ka asgjë. Nëse do të hym gjërave me analizë, arrim deri në mëngjes, kjo Serbi nuk është më e fortë se Serbia që ka mundur para një dekade. Kështu që varet se si ne kemi mundur asnjëherë para një dekade. Atëherë se mundëm. Unë e mundi Ismail Murina. Unë e shikoj nga një kundërshtim tjetër. Unë e shikoj nëse duam të shkojmë botëror, duhet të paktën rritemi pak nga pak, të kemi performancë më të qëndrueshme, jo luhatje, sepse ai barazimi letoni ishte krejt i pakuptimtë edhe për pak play jashtë. Kështu që prandaj duhet ta marr me rezerva. Deri tani kemi bërë atë që duhet të bëjmë. Është investuar shumë nga krejt e federatës, nga gjithë lëvizja futbollistike, kështu që është vepra e gjithë, është merita e gjithë. Nuk ka pse ti marrë gjithë meritat Silvinjo me stafin. Unë e shikoj te futbollistët të gjithë bashkë. Për këtë pjesë jam më kërkues. Nëse kalohet minimalisht dhe një ndeshje, atëherë do ta konsideroja. Pastaj deri këtu shiko, futbolli ka lvizur. Ti shikojmë që të gjithë. Shikoni se ç'bëi. Ukraina u eliminu me 4 pikë. Rumania kaloi grupin. Ishin shumë skuadra që kaluan grupin. Bosnia ishte 10 minuta larg kualifikimit botëror direkt. Po them kampionatin e fundit evropian, shiko performancën e Gjeorgjisë, që ishte debutuese. Pra, që të gjitha rriten e kalojnë atë pragun. Ne kemi gjithmonë atë kompleksin e inferioriteti, që të mos psojmë thellë 4, 5. Skush nga shqiptarët nuk e mendon, pastaj nëse ndodhi. Kam përshtypjen që trajneri e meriton që mund bëjmë aventurë për parë. Jemi 2 gola, po bëm është jemi 2025. Unë kam përshtypjen që trajneri e meriton të ke Milani këtë vit që ka bërë investime shumë të rëndësishme dhe prapë ndeshja me Zi fiton 1-0 me futboll. Ka specifikat e veta, por nëse lëm me Metin jashtë, Muçin jashtë, sidomos pas goleve që bën të gjitha ato. Por në momentin që rezultatet e skuadrës janë ato që na duhen, ato që duam, është pak e vështirë ta kritikosh. M'fal, ne dolëm të dytët në grup me Anglinë. Ne m'fal. Ne nëse nuk shnojmë një nga ato 3 gjuhetje në port, sepse kam parë mesatar. Ti gjysmë 25 gjuhetje në port ke bërë gjithsej në 8 ndeshje. Nga këto gjysmën e ke vetëm ndaj ndeshjeve me Andorrën. Nuk janë statistika të mira. Po. Shikoj numrin e goleve. Fusim dhe misionet brenda. Hiç një 3-0 me Andorrën, sa gole ka shnuar në 2016. Sa gole ka shnuar Portugalia në 2016, sa gole ka shnuar me 5 barazime ka fituar Europian. Sa gole ka shnuar me aksion, ke shnuar o me penalti, o me situata standarde. Unë po them që rezultati është ai që vjen më shumë. Jeni njësoj. Jam realist. Doni të them Shqipëria kampion bote. I pari po dal atje, po ngër flamurin. Ka një çudi në këtë bisedë që nëse ti flet për kombëtaren, thuaj një mendim ndryshe, edhe atakohesh, ka një problem që thonë duhet të jemi realist. Shikoj, me detyrën që kemi, nuk duhet dalim për të bërë tifozë. Është procesi që po më thoshte që shikoj tash, jo po kombëtare, ore sa duan kombëtaren. Edhe të duash ti, ta dua nuk mundesh, sepse vim nga fusha të ndryshme atë. E kupton? Keshën më pranë. Por këto që thot Alketi janë të vërteta, sepse ne tani nuk jemi më në 95-ën, as në 84. Jemi 2025-ën.
ke lojtarë që luajnë në nivelet më të larta. Ka pas kohë për të ngritur, jo për tu përshtatur në kundërshtar, por për të ngritur një model loje siç po e bëjnë që të gjithë, siç po eci praktikisht. Shikoj kush Italia, Lorenz. Italia rrezikon futbolli nuk është më aty, ne patëm frikë. Jemi në një nivel me Italinë, në mënyrë. Ata në gjysmëfinalin e play-offit. Bravo, se kthehesh te Italia që thotë evropiane. Ne mundëm veten në evropian. Italia po diskutoja me Glendin, ka njerëz që janë 25 vjeç nuk e kanë parë Italinë të kalojë fazën e grupeve në botëror. Italia pastaj besoj ka probleme të tjera pastaj që po t'i japim këtu do. Po dua të them pra futbolli ka ndryshuar, nuk është më atje. Ndërsa ne rrim mos 4-5 dhe humbim dinjitozën, nuk e dua më këtë humbjen e dinjitozën. Ne duhet ta ndryshojmë, duhet të jemi më kërkues ndaj kombëtarëve, duhet të presim më shumë. Nuk mund të bësh ndeshje si me Andorrën ti atje që kur shkuan ishte vërtet ishte shtuar. Ishte shtuar ndeshja në Andorrën në fakt. Një element që është shumë e rëndësishëm. Shiko, se ka ndryshuar futbolli. Në 2016 shumë vetë nuk e besojnë. Po të shikosh me statistika, nuk ishim vetëm ne debutues. Hungaria, imagjino Hungaria e madhe, ishte Shqipëria, Hungaria, Irlanda e Veriut, Walesi dhe Islanda 5. Islanda eliminoi Anglinë. Pra 5 vende debutuese, imagjino futbolli nuk ka ndryshuar vetëm për ty, ka ndryshuar për gjitha. Ne në fakt jemi këtu ku jemi dhe kënaqemi me këtë që kemi. Sepse po të shikosh deri tani, po ke Bosnjën në play-off, ke Maqedoninë në play-off, ke Kosovën në play-off. Kosova shembull suksesi në fakt. Botror, çfarë? Sukses ta quajmë për 1/3 e Europës, 55 federata, kanë qenë 32 dikur. Janë ka qenë shumë e vështirë dhe ti mban mend shumë mirë. Tani është shumë ndryshe, tani dalin 1/3 e skuadrës. Para një herë Verde Watches që mundson orën eksakte për pason. E dyta sot do flasim pak për Champions League-ën, për ndeshjen që u zhvilluan në këtë mesjavë. Gjithashtu në fund do të bëj edhe një quiz për Sinner. Sa e njeh Lorenzo Emini dhe Alket Gjebrea Sinnerin. Pas këtij viti që duhet thënë Alkeri nisma handicap. Shumë interesant që do t'ju flasim pak. Po çse mund aty Lenci, pastaj është unë të Chelsea edhe. Vetëm që se deklaratë shumë fort. Po e di më mund të jesh tifoz i zakonisht, po kom pyetje për rezultatet. Champions ju bëri më shumë surpriza. E filloj me ty Jurgen. Kush bëri më shumë? Ka përshtypjen që humbja e Manchester City ishte pak befasi sepse kishte bërë një rotacion të plot. Nuk është se ishte thjesht një apo dy lëvizje, ndërkohë që në krahun tjetër prisja një Bayern disi më dinjitos përballë një Arsenali që duket sikur nuk dit ndalet. Edhe në kampionatin anglez po e shohim që është një makineri e vërtet golash, edhe në Champions pësoi golin e parë në takimin që zhvilloi me Bayernin dhe besoj se është një nga favoritët kryesor. Padyshim që edhe Barcelona ndoshta dëshmon edhe një herë tjetër se ka ato lohatit e saj, ka ndeshje me të cilat bën mirë, arrin që të dalë lojën e saj dhe ka sfida në të cilat vuan shumë, siç ishte edhe sfida e fundit që zhvilloi përballë skuadrës së Chelsea. Besoj se përsëri dhe këtë vit do të kemi një duel shumë të fortë në distancë mes kampionatit anglez dhe atij spanjoll. Edhe Real Madridit në krahun tjetër bëri mirë me Kylian Mbappé që kanë përshtypjen ka hedhur kandidaturën për topin e art sepse po bën shkëlqyeshëm edhe në kampionat edhe në Ligën e Kampionëve. Besoj se ka nisur mirë. Shiko, nuk e di, sa do të influencoj botërore sepse tek e fundit ai topi i art ka ndryshuar dhe besueshmëria është deri diku kur e fiton Messi, këtu me Lenci do sulmoj. Kur fiton Messi influencon botërore, kur e fitojnë Xavi, Iniesta, kur e fitojnë 7 lojtarë gjerman minimalisht i quhet topi i art, kur e fitoi Varane, Mbappé dhe Griezmann minimalisht njëri prej tyre, po u gjet Modric, vetëm që mos sa merrte Cristiano, unë jam fan as i Cristianos as i Messit, po unë jam për drejtën domosdoshmë. 8 për Messin, 5 për Cristianon janë jashtëzakonisht shumë. Dakord, nuk e di shumë. Janë jashtëzakonisht shumë, është vjedhur performanca e Ronaldo se pastaj. Kështu që kthehem tek rasti i Barcelonës. Te Barcelona do fillojmë? Jo, e nisim te City atëherë. City është rezultati pa menduar, por deri diku i logjikshëm, sepse nëse ti pretendon ndryshosh 10 futbollistë qoftë edhe ndaj këtij Leverkusen që nuk ishte Luka Vazquezin, nuk ishte pikërisht Palacios, nuk ishte lojtar shumë të rëndësishëm, pra 9 lojtarë ka shitur. Shkarkoi edhe trajnerin Erik ten Hag të mundi Kasper Hjulmand, që ka qenë selektori i përfaqësuesës Danimarkës, të mundi 0-2. Unë kam parë ndeshjen e Bayer Leverkusenit në Daluz me Benficën. Ndeshja duhet dilte një 5-1 për shqiponjat, për Aguiash. Minimalisht, sepse u ndalën tara herë te korniza e portës shtylla traversa dhe ka pritur portieri i tyre pafund. Pra, ai ishte një ndeshje ku të paktën u duk sikur u voll Benfica. Dhe unë me të drejtë mendoja që City do të bënte gol do të rregullonte sepse këtu nuk mjaftojnë vetëm pikët. Mos vim pak të lodhur nga kampionati këta.
Ose më saktë, mos e marrin pak me qetësi tani. Kam të drejta kritikoj sepse për mua njëta gjëra që po ndodhin më qetësi këtë sistemin që ka Champions League tani. Historia e Cityt është shumë e ngjashme me atë të Liverpoolit. Kjo që po ndodh sot Liverpoolit i ka ndodhur vjet Cityt. Por Guardiola ka bërë ndryshim të madh. Ndryshe nga vjet ka kërkuar reduktimin e kontingjentit grupit dhe ka thënë mua më duhet një grup sa më i reduktuar lojtarësh, jo se nuk e meritojnë, por duhet i mbajt të kënaqur të gjithë. Tani, ke Bayern e Leverkusenit dhe heq 10 lojtar, kjo do të thotë që e kanë vlerësuar kundërshtarin. Mua të paktën kështu më duket. Po, sepse edhe kundërshtari në kampionate ka shumë të thjeshtë. Nuk është se ti në vlerëson kundërshtarin, ti në vlerëson kompeticionin, se thu rrugës do ta gjej një mundësi që ti kap to pikë. Gjatë bisedave që kemi bërë bashk, kompeticioni ka ndryshuar strukturë. Pra, janë shtuar 64 ndeshje. Ishin 8 grupe me nga 4 skuadra, janë bërë 8 ndeshje për çdo kundërshtar dhe janë shtuar edhe 4 skuadra. Pra të janë shtuar 48 ndeshje në këtë fazë, të janë shtuar edhe 2 ndeshje në janar për çdo skuadër, të janë shtuar edhe ato 16 ndeshje të fazës knockoutit, faza e parë që është e play-offit. 16 ndeshje janë aty, pra 8 edhe 8. Pra, këto 64 ndeshje t'japin ty mundësi 48. Jo, ki parasysh po flasim numrin e ndeshjeve, shtimi i numrit të ndeshjeve, jo domosdoshmërisht sjell ndaj cilësit lart, kënaq. Ty si tifoz, ka dhe ekipe aty Blendin, Jurgenin, ne duam të shohim sa më shumë të tilla. Por kjo sjell ndoshta edhe të rritjen e të ardhurave të tyre, por jo rritjen domosdoshmërisë spektaklit. Sepse duke e përballur që tani ti Bayernin me Parisin, jo Bayernin me Parisin. Se kishte Bayernin me Arsenalin, Interin me Atletikon. Në farë mënyrë ti humbat kurreshtin e kampionatit dhe këto ndeshje bëhen të pavërteta. Pse? Çfarë ndodhi vjet? Në janar kishte shumë skuadra që nuk ishin aty të kontrolluara. Real Madrid dhe Paris Saint-Germain. Po, blen Kvaratskhelia, blen ai lojtar tjetër, shpenzoi 350 milion. Nuk erdhën nga hiçi ato para, 350 milion Paris Saint-Germain dhe tek e fundit fitoi. Por ndryshimi është i madh. Sepse ky është sezoni i dytë dhe skuadrat janë më të përgatitura. E din shumë mirë sa është Pragu. Pragu me 11 pikë mund të kualifikohesh me 12 pse, sepse sa më shumë pikë të marrin ato sipër, aq më pak marrin ato. Matematikisht ta them edhe këtë Glendi, matematikisht edhe Ajaxi që ka 0 pikë aktualisht është në garë për të kualifikuar, sepse luan me 3 kundërshtar modest. Dhe pastaj rikthehemi sepse Steven Gerrard ka bërë një deklaratë shumë befasuese për Liverpoolin, thotë paraqitje kriminale për ndeshjen që ka zhvilluar Liverpooli në mesjavë. Një shkëputje vogël dhe rikthehemi këtu. Paso në Top Albania Radio. Rikthehemi përsëri në Paso dhe momenti për të falendëruar Beauty Point, eksperjenca e aroma më të mira të parfumeve dhe produkteve kozmetike tani vjen pranë teje në çdo pikë të dyqaneve Beauty Point, të cilat mund t'i gjeni në adresat Qendra Tregtare Ring Center tek rruga Mine Peza, në QTU në Durrës, Shkodër dhe Vlorë. Për më shumë informacione mund të merrni në faqen e tyre beautypoint.al. Ku e lam? Flasim për Manchester City. Manchester City don vjet psoi të njëjtin problem që ka Liverpooli. Në 8 ndeshje deri Boxing Day fitoi vetëm një Pep Guardiola. Njerëzit nuk i besohet sot, por nëse i kthehemi ka bërë 9 humbje, 8 fitore dhe vetëm 5 barazime në 22 ndeshje në atë periudhë që ishte shumë e errët. City vinte si kampion fuqi mbas fitores 4 kampionate radhazi. Tani po i ndodh Liverpoolit e njëjta gjë. Është pikërisht e njëjta situatë. Dhe e meriton Liverpooli këtë. Sepse janë shpenzuar parat gabim. Janë bërë shumë gjëra gabim. Sa humbje tani Liverpooli u mbet me Lorenzo janë bërë shumë gjëra gabim. Ne po bijmë në kundërshtim atë që po themi. Themi që formula që ka sot Championsi ja lejon skuadrave që në këto 3 muajt e parë Liverpooli edhe mund të humbasin në një ndeshje. Liverpooli nuk e ka thjesht për Championsin. Liverpooli e ka për të gjitha. Nuk është se ka humbur një ndeshje apo 2. Një fazë kolaudimi ekipit. Ja ta shpjegoj pse. Liverpooli ka humbur 3 herë me Crystal Palace-in. Është e pa imagjinueshme. Crystal Palace e mundi Community Shield, Supercup. E mundi në FA Cup, por e di pse e mundi në FA Cup? Sepse Arne Slot zëvendësoi krejt dhe mori dhe lojtarët akademisë dhe aty pretendonte të eliminonte Crystal Palace-in, që ishte edhe vend 2, tani është vend 5. U bë pak mendje madhe atë ditë. Kjo është arroganca, pse po them egocentrizmi i Pep Guardiolës, i kushtoi vjet dhe e njëjta gjë për Arne Slot. Unë jam i bindur që kampionatin e ka fituar vjet për shkak të meritave të Arne Slot, sepse skuadra e gjeti gati. Nuk u bëri asnjë lloj ndryshimi. Skuadra ishte e plot dhe ishte po ajo. Tani ndodhi fatkeqësia me Diogo Jotën, u shpenzuan 415 milion pound, por tani u refuzoi. Ky këmbguli
kaq shumë, kaq gjatë për të marrë një si Aleksandar Isak, 170 milion, 150 milion dollar u shpenzuan për Virts. Tani si mund të kushtoj Aleksandar Isak 170 milion dollar? Sytë mi kanë parë Maradonën. E kupton sa do vlente Diego sot, se kishte 5 vjetorin para 2 ditësh. Ndryshojnë çmimet tani në krahasim me Po jo 170 milion dollar Aleksandar Isak. Lutem, Isak nuk ka asnjë gol, ka një asist. Florian Wirtz nuk ka as gol, as asist. Kjo është e çuditshme. Po këto shpenzime të gabuara. Ti nuk mund të gjykosh Isak, sepse në fundi Isak ka qenë i dëmtuar dhe s'u shpar fare në fush. Po ky çka luhet. Ndërkohë Wirtz ka qenë çdo ndeshje kur të kërkojnë të gjithë që shiko, fuqizon mbrojtjen sepse ke të lashe. Tiku dhe Alexander Arnold që nuk ishte mbrojtës, është si Dani Alves, ishte gjysmë sulmues, gjysmë mesfushor, ndërsa rasti i Liverpoolit që bën performancë më dobët, kishte 71 vjet pa bërë 9 humbje në 12 ndeshje në një periudhë caktuar kohë. Dhe skuadra ka rënë edhe në gjysmën e dytë të kampionatit, një kampion e fuqi që ka performancën më dobët, domethënë, dhe kjo duket edhe në fush. Momo Salah i kërkohet vazhdimisht të markoj ose të paktën ta ulin stol. Jamie Carragher ja ka kërkuar me të madhe Arne Slotit, por Arne Slot kam përshtypjen se është në një territor të pashkelur, të panjohur, edhe realiteti i futbollit anglez është shumë i egër, do ta tolerojnë, do ta falin ca kohë, por janë ngritur tifozët, na vjen rënd të këndojmë. Jo, mos harro diçka që Liverpooli ka mundësi. Jo po e tolerojnë. Jo, po shiko, çdo skuadër i ka ciklike. Lorenz, çdo skuadër i ka ciklike. Edhe çdo vit nuk mund të fitojë vetëm Liverpool. A kemi parë Juventus? Po edhe ka skandal, nuk mund të ndeshje apo. Ai ndodhi Milanit, ai ka ndodhur Realit 30 vjet. Kto janë ciklike. Barcelona ka borxhi 1.45 miliard vetëm nga babzia sepse duan të kthehen. Po bëjë merr kampionatin një herë, po bën stadiumin 105.000 vendesh dhe pastaj duhet tentosh. Sepse nuk ke për të çfarë si mendon ti Marquez, nuk jo, e thjesht është për këto skuadra, atë është e thjesht Glendi. Barcelona. Kush i ka fituar në vitet e fundit? E ka fituar 2 Reali, 1 Manchester City, 1 Chelsea, 1 Parisi. Shembull është i keq. Ti pretendon që Champions është përmirësuar. Ja po këto skuadra. Rasti Portos nuk përsëritet më. Shiko, ajo që themun është që skuadrat po ti shoh, skuadrat që kanë fituar vitet e fundit janë ekipet që kanë pasur gjendjen më të mirë financiare, ekonomike për. Konsoliduar. Parisi ka borxh, Chelsea ka 1 miliard borxh. Ore lëre çfarë borxhi Parisit do divizion specialist ata kanë fituar. Chelsea ka 35 futbollistë, nuk fitoi. Bayern është klubi i vetëm. Ti vetë thua. Ska më Porto, ska më Monaco që dilte deri finale. Bayern ka fituar Bayern për fundit. E ka fituar në 2000, nuk i atje vendet. E ka fituar në 2020 dhe është klubi i fundit që ka fituar pa borxhe. Gjithë të tjerët kanë. I vetmi rast që ka ecur ka qenë Tottenham. Por Reali kishte borxhe për Realit. Edhe u mbyllën problemet e Realit sepse shiti fushat. Edhe u hap gjyqi në Parlamentin Evropian, Bashkimi Evropian dhe e nxorën të pafajshëm shtetin, por ka vazhduar me seanca dhe kohë gjatë dhe pastaj doli fajtori Bashkia. Kështu u mbyll borxhi i Realit. Prandaj Reali nuk ka borxh dhe Barcelona ka borxh. Po Alket, po kjo është e padrejtë kjo tani, edhe për këtë pjesën e ti ke 1 miliard borxh edhe ble lojtar. Po prandaj po ka logjikësia, janë ciklike Lorenz, kemi parë Milanin ka rënë, Reali ka rënë, Manchester United, Barcelona fati i madh i Barcelonës është që 70% e skuadrës që ka sot vinë gjithë nga ekipet e vogla, ka bërë blerje. Barcelona ka blerë Rafinha, ka blerë. Kanë borxhe dhe blen lojtar. Shiko, ajo gjë po ta jap me garanci, ajo gjë që ka ndodhur më parë nuk ndodh. Sepse ajo ishte mrekulli e Zotit që erdhën gjithë bashkë Xavi, Iniesta, Messi, Busquets, Dani Alvesin ju përshtaten, morën lojën e tyre. Ishte Pedro, janë që gjithë me një mentalitet, janë rritur bashkë që 13 vjeç, 15 vjeç, vetëm Fabregas që ishte, por edhe Fabregas ti e pe, kur erdhi ishte për këtë talentin e Chelsea-t. Estevao që po përfitet sot shumë i talentuar. Ditët e fundit pas ndeshjes që bëri me Barcelona, goli ishte shumë i bukur për të vërtetë. Shumë klub agresiv. Edhe jo tipik i rinisë sotme. Atë nuk përdorte celularin, nuk e përdorte shumë, rrjetet sociale nuk është shumë aktiv. Disa ka të bëjë kjo. Mbappé kishte këtë problem, por është shtruar. Ndërsa Yamal është thur, Vinicius tani ne flasim për Lamine Yamal, po ne harrojmë që jo shumë të përqendruar. Mbappé ka luajtur finalin e Kupës Botës në moshën 20 vjeçare. Mund të jetë Estevao, si mendoni, ylli i Estevao për mua ne kam parë, kam komentuar se cilësitë e tij janë vërtet të jashtëzakonshme, i meriton gjitha lojët. Edhe kanë folur Mourinho kur e pa Angelico i hapur dhe tha ky do jetë i jashtëm, tha sepse është lojtar shumë me këmbë tokë, ditë i bëj gjitha, por
Mos harro që Chelsea është pjesë e kësaj grupit Paris Saint-Germain dhe Manchester City, këto kanë nga 60 lojtarë që i kanë shpërndar jashtë. Edhe i kanë dhe i rrisin dhe i kanë gati, por Chelsea ka sulmuar që tani atë autorin e golit të parë Samparov, që shumë i talentuar e ka debutuar 14 vjeç e gjysmë kampionat në Kazakistanës. Ai është marrë 4 milion, do ta kesh 2026 nga ty dhe ka marrë dhe autorin e golit parë të Sporting Club Brugge, edhe ai është vetëm 17 vjeç e gjysmë 18 vjeç, të dy këta janë shumë të talentuar. Pra imagjino Chelsea që ka 1 miliard borx, vazhdon dhe merr. Vazhdojmë pra. Po pse ky lojtar i Bayern 17 vjeçari Karl, Lennart Karl, është lojtar shumë i mirë, por deri tani nuk e fuste. Goli i parë që psonte Arsenali në fush, goli i Bayernit në këtë edicion të Champions që do të them mua më shqetëson shumë ose më dhem shumë që shikon një 17 vjeçar e fut Bayern në Champions League. Dhe ne në Shqipëri nuk futim dot një 17 vjeçar. Ka probleme ka Italia dhe ne jemi gjithë kampionati nuk futet çdo të mërshme. Leoni që konsiderohet shumë talentuar, shkoi te Liverpooli. E donte Interi për pak para, më shumë nuk e morën. Don sa lojtar të tillë shikon. Calafiorin nuk e mori asnjë skuadër italiane. Shkoi te Arsenali. Tani le të themi gjë, Bayerni ka një politikë shëndetshme financiare dhe akademistë ka bërë gjëra të tilla, por jo të gjithë klubet mund ta bëjnë. Këtë mund ta bëjë Barcelona nga halli, këtë mund ta bëjë Reali, nuk e bën kurrë. Kur jo Reali vetëm sepse është nga politika. Këtë mund ta bëjë një klub si Leverkusen, Eintracht Frankfurti që janë shndruar në po që i bie skuadrat që janë të kategorisë 2. Këta shërben si trampolina, domethënë Atalanta ta bën këtë lloj gjëje. E kupton sa gjë e bukur është kur ti shikoni 17 vjeçar atë po ka qenë nësi e madhe kur kemi parë Muçin kur kemi parë Muçin te Tirana për shkak që bëri gol në derbi. Po aty kemi ngel tek Muçin derbi, atë mbajmë mend gjithë që ka bërë golin 17 vjeç nga goditja e dënimit. Që mbeti në mendje në këtë javë të Champions League ishte që trajneri i Barcelonës Flick tha që me gjithë humbjen 3-0 e 3 gola të tjerë që ju anulluan Chelsea, tha unë mbeta i kënaqur me disa gjëra. Cilat janë gjërat që e bëjnë të kënaqur? E di se si më duket mua Flick, kam pas goxha respekt, por ato gjëra që mund të bësh te Bayerni nuk janë njësoj, nuk mund t'i bësh te sepse te Bayerni jeni një kampionat të thej monomark, je vetëm ti si Parisi. Por shumë prandaj unë nuk i marr shumë të mirë qenë këto rezultate tani, sepse nga janari do të ndryshojë shumë situata. Janë disa skuadra që kanë vlerësuar jashtëzakonisht shumë, pa dalë jashtëme. Edhe këtu fus Bayern, Paris Saint-Germain, 3 skuadra spanjolle, Real Barça, Atletico, mund fus Atalantën, Interin, janë të pakta skuadra që e kanë vlerësuar maksimum dhe që mua më japin atë përshtypjen se janë maksimumin e tyre. Arsenalin e kanë parë me frenadore për shembull. Ndërsa rasti që më pyete është vërtet shumë i çuditshëm që Hansi Flick nuk zëmend. Mua më duket si një stilist i dal jashtë mode, të vishesh, më fal, të ta them. Po jo, të ta them. Do të vishesh me, i bluz të verdh, fluorescente, pantallona, të kuqe të ndezur, do pa shije, duhet i kombinosh gjëra. Mbrojtja dhe sulmi nuk ka kombinim aty. Lidhet pak me atë që folëm pak më herët. Të luash përpara, ta arreshtosh mbrojtjen me 4, të vije mesit fushës, të gjithë po të paralajmërojnë, po të thonë jo, mos e bëj, se nuk ke Miki van der Ven, që është mbrojtësi më i shpejtë. Do të shkosh deri në fund, por çfarë po ndodh? Po merr shuplaka. Të mund Reali, ky Real, më fal, Reali dje nuk meritonte të fitonte. Do ta shpëtoi Mbappéja, nuk kishte 10 ndeshje, 9 ndeshje në Athinë që nuk fitonte me as me Aikun as me Olympiakosin. Ne e dim forcën e skuadrës greke aty. Tani s'do fitoj Realin në Athinë. Mund të fitoj 9 ndeshje s'kishte fituar. Mund luaj 10 ndeshje do fitoj. E fitoi Mbappéja ndeshjen. Po ai po fiton gjithë ndeshjet, s'po fiton çdo ndeshje. 22 gola në 18 ndeshje në kampionat. Diaz as nuk gëzoi, kur dante gola pa 22 gola në 18 ndeshje në kampionat dhe ka shkuar 27 me gjithë përfaqësuesën. Pjesa Barcelonës unë jam me Flick, që ai do të shkojë deri në fund i desve. Dhe shumë mirë bën. Mbrojtësat, do të marrësh mbrojtëse me dy universitete, do të marrësh mbrojtëse italian, ose ke mbrojtësat më shpejt, nuk i ke. Fitoi 4 klasike. I shkoi shumë afër, i fiton ndeshjet e kampionatit, mund të fitosh Glen, por nuk fiton ato të rëndësishmet. Ato ndeshjet kur të vi puna, vetë ato të rëndësishme. Ka një gjë, ne folëm pak po fiton Parisi. Ne folëm pak më herët faktin që Champions me këtë model është shumë komod për skuadrat e mëdha. 10 Interi e meritoi,
E humbi Flik ndeshin dhe është për burg, një trajner që fut sulmues, ai është ndeshje e humbur nga Flika jo e vjetër. Nga Flika humbi dhe nga arroganca Glend. Fati i madh i Interit. Sepse para golit të Interit pati rast flagrant Barcelona. Nuk është merite, është fati i Interit. Unë besoj që tjetër arrogancë këtë lloj. Besoj që Hansi Flick Barçës është, unë jam dakord me ty që në pjesën e mbrojtjes ata do të bënin ndoshta në ndërhyrje më ndryshe këtë vit. Me Araujon që më tepër po shkakton probleme sesa po e ndihmon ekimin siç bëri edhe këtë radhë, marrësh minutë 44 faull, bësh faull mes fushës, hyj parkat tjetrit, domethënë është kur e ke karton vetë është ignorancë. Luash mendsh, Ndeshja me Chelsea ishte dominim dhe humbja ishte merituar. E merituar ishte, edhe mund orë 30 ndeshje me Olympiakosin e rrezikoi ndeshje me Olympiakosin. Mund kishin ndarë dhe më shumë. Ky Real mos harroj me mundin Barcelona. Një ndërprerje të vogël dhe do vazhdojmë përsëri. Ke për të falendëruar diçka ti? Dental Medaustra, klinikën më të mirë në Tiranë dhe jo vetëm. Dhëmbët Ruaz. Ruaz ja i pa dhe Alkedi. Edhe Alkedi do ta çojmë ta prezantojmë me doktorin, me doktor Torin se është atje mund ta gjisë. Qeshësh Alkedi gjithë ditën. Një ndërprerje e vogël dhe rikthehemi përsëri në Paso. Paso në Top Albania Radio. Jemi rikthyer përsëri në Paso në këtë pjesë të parë dhe momenti edhe për të falendëruar Electric Car Albania. Është kompania që sjell makinën më të famshme të momentit, byt në variantet më të mira dhe me çmimet më të lira, si Lion 05, 06 dhe 07. Mjafton të shkoni tek dyqani në autostradën e Tekut kilometri 2 dhe atje ju këshillojnë se çfarë mund gjeni variantin më të mirë. Alket, më bëri përshtypje këtë javë, do ta diskutoj pak edhe me Lorencin se është e fushë e tij. Dënimi për Ronaldo. Cristiano Ronaldo ndeshje e parafundit të kombëtares me mos gaboj me Irlandën, goditi kundërshtar. Mori karton e kuq. Është që në mbrojtësi. Ashtu. Ky dënim, ky lloj dënimi, pra kartoni kuq që mori aty dënohet me konfirmohet me 3 ndeshje pezullim. Për Ronaldo është bërë një përjashtim. Është bërë një përjashtim. Ju dha një ndeshje skualifikim, që na jep ndeshjen e fundit të kualifikuesave dhe 2 ndeshje u dha me kusht. Pra që do të thotë që ai nuk humbet asnjë ndeshje nga është shembulli i mirë, shembulli i mirë. Si mund ma shpjegoni tani këtë? Ja ta shpjegoj. Është Cristiano Ronaldo, shpjegimi i plot. Cristiano Ronaldo tani. Para njëra shembull goditje me grusht ndaj kundërshtarit, ëh? Jo me grusht, po me bryl. Okej, kartoni kuq. E provokoi, në fakt ai po e provokon të kishte kodë shembull i keq që nuk duhet, sepse Cristiano Ronaldo ai që është, duhet të jetë model edhe për pjesën tjetër, ëh. Nëse tolerohet Cristiano, atëherë çka kuptimi ka që një anonim ti e dënon 8 ndesh. Po di çam kujton kjo me kusht se s'më del nga mendja Bylis Tirana, që u bë ajo katraura aty dhe dënuan ca lojtar dhe komisioni disiplinë thotë që shiko, do i dënojmë 2-3 javë dhe me kusht që nëse sillen mirë, edhe mund t'ja ulim. Dhe filloi kampionati dhe ata ishin sjell shumë mirë gjatë verës në plazh ku diçka. Ne filluan kampionatin normalisht. Shumë duket dhe ky rast që ishte mbyllur e timi fakt falendesh. Këto gjëra ndodhin jo vetëm futboll, me që jemi te Sineri, ndodhin te Sineri, vetëm 3 muaj u ndeshkuan. Ora, ju jap disa argumenta për Ronaldo. Është mbyllur një sy dhe një vesh. Një nga lojtarët më të mirë të 2 dekadave të fundit. Lojtar nga më të mirët e botës. Patjetër nuk bashkë me Messin janë 2 lojtarë më të mirë të 15 vendos një precedent, Glen, vendos precedent shumë rrezikshëm. 226 ndeshje me kombëtar. Nuk kishte marrë kurrë. Asnjë karton të kuq më pas. Pra bën një gest dhe trita dënosh dhe në botrorin e tij të fundit. Ti heqësh 2 ndeshje. Jo, po shumë e thjeshtë më Glen, pse ashtu dënoi një ndeshje. Nuk ja kanë hequr. Të kuq. Komisioni i disiplinës për karton të kuq e ka, se kartoni kuq direkt është nga 2 ndeshje deri në 8, varet se çfarë bën. Ajo që doja t'ju pyesja unë është kjo. Ora ju, nëse do ishte disiplina e FIFA-s në këtë rast. Po do t'ju vinte fashikulli video Ronaldo bën faull. Do ta dënonin? 2 ndeshje. Po shikoj janë njerëz, nuk janë robot, nuk janë robot. Do ta bënte ta humte një botror. Nëse do të me atë ka një do bante një ndeshje siç i bënte, edhe do apelonte tjetër mund ta mund ta kornizë ligjore. No, ata kanë vënë direkt me 2 me kusht që nuk është më simpatike. Precedenti ishte rrezikshëm, çdo kush ka të drejtën ta kërkojë mbas këtij vendimi. Një apelim edhe mund ta ka ndryshuar gjërat, sepse edhe Messi ka pasur raste, por e kanë mbrojtur dhe ja kanë mbyllur gjërat. Edhe Cristiano këtë radhë meritonte, por do të futet federata portugeze që do ta ruajnë testet ndeshjet miqësore që do organizohen në mënyrë që ato 2
që janë dy ndeshjet në provë, që do të jenë për të marrë në konsiderat, të mos ndodhi absolutisht. Jam i sigurt që nuk do ndodhë asgjë. Vlerat e Cristianos i dimbër atë gol me Roveshatën i Malnasrit, por për ta dënuar. Si njerëz janë ata disipline, si mund ta dënojnë ata? Ky është problemi, pra. Ky është problemi sepse janë shumë gjëra në mes. Influencon sponsorët, janë tifozët, janë Amerika shumë e kujdesshme këtu. Por ditua edhe një ngjarje në 94. Pse shkoi te Donald Trump? Hajde vi luaj, bëj çfarë dush vetëm hajde luaj. Si e shpjegon faktin që Cristiano Ronaldo shkon në shtëpinë e bardhë dhe Donald Trump ngrihet në këmbë dhe për këtë Donald Trump e ka thyer në hanë në shtëpinë e bardhë. Po influencojnë gjitha, Glen, ndërsa përpara pyet Lorenzin, dënoi Paulo Roberto Falcao, dënoi Platinia, Zico, kishte fare Maradona, Maradona si ka thyer këmbë sikur po thyen shkarpa në tilla trajtime. Imagjino tani ka ndryshuar, po shiko Alket edhe se kthehem te Glen tani që ka dhe një logjik ka sepse Cristiano ka një influencë. Ka vajtur 700 milion dollar, prandaj kanë dhënë për humor botëror në Arabi Saudite në 2034 për Cristianos. Unë këtë pjesë e kuptoj, por nëse do zbatojmë rregullat siç ka, ai meriton të gjithë tjetër. Fuqia që ai ka sot, sepse ai në shtëpinë e bardhë që siç e përmend, nuk është se shkoi ftoi Trumpi si Cristiano Ronaldo. Shkoi me Mohamed bin Salmanin me prinsën kurorës. Si delegacion i princit, pra ai është brenda delegacionit të princit, pra është sultani pushtetin e kaluar pa kornizën sportive që ka për atë. E ka kaluar kornizën edhe me Messi futbollist në Katar, po themi ku i dhan pelerinën në momentin që mori trofeun. Influencën e tyre gjithë gjërat e tjera. Vetëm mos ta fitoj edhe ky si Messi. Po këtë po është era parë që po më po ke pasur golin e 1-0 për bashkë, po çfarë ka? Ja kemi pasur radio ai ka ruajtur. Tani unë me Alketin atëherë humor, kështu që po me Lencin jemi shok opozitar, po përgjithsisht e Barça nuk mbante, Messi nuk mbante Lenci, kështu që aty është gjithmonë pjesë ku ne jemi llogore të ndryshme. Unë nuk diçka shumë interesante që lexoja këtë javë në rrjetet sociale në Angli. Ka lindur një problem i çuditshëm që gratë e futbollistëve nuk duan të jetojnë në Angli dhe po i bëjnë presion yjeve që ata të largohen nga aty. Një gjë e tillë ka ndodhur me Di Maria, për shembull. Rasti Di Maria është një nga rastet më flagrante. Po vonë ka shortja e tij, jo, pritet do dal ku do shkoj. Bashortja e tij tha nuk jetojmë dot, 11 muaj ikëm, ushqimi i tmerrshëm, jeta e tmerrshme, koha e frikshme. Gündogani gjithashtu bëri një deklaratë. Tani shit çfarë kanë bërë klubet angleze, që brenda stafeve të tyre po përgatisin njerëz të kualifikuar për të punuar me gratë e futbollistëve që ata të kënaqen në jetën e tyre në Angli. Është problemi më i madh i Manchester, është një problem. Liverpool është problemi më i madh. Nuk shkon njëri Newcastle. Në Newcastle nuk shkon. Pak Londra. Po të ishte gëzimi do thoshte na kanë premtuar që do sjellin dhe diellin. Jo, ka qenë një premtim i dikurshëm që thonë do rrisim cilësinë e diellit. E kanë kontaktuar më duket për ta marrë stafet e klubit anglez, stafin e vet, edhe një grup njerëzish psikologësh quhen institut, skuadër që ndihmojnë familjet që ata të integrohen. Pas një futbollisti të suksesshëm që ndron ai bashorte, po themi e fortës së suksesshme. Shpesh i kanë menaxherë, domethënë, s'po them rastin famkeq të Mauritos, Dicardit, se ai është rasti më. Por duhet të them ka gra që janë pozita dominuese ose sunduse fare, vendosin kushtëzojnë zgjedhjet. Po jo, është drejt. Zidane nuk erdhi prej bashortes. Zidane si nuk jetojnë dot në Angli. Po më fal, jetosh në Madrid apo në Manchester, Këtë thoshte Di Maria, bashortja Di Marias. Por një jetë në një jetë. Po patjetër. Spektakolare. Si është ai qielli gri, është ajo koha me rreshi gjithmonë. Janë vende të ftohta. Nëse si lumtur nuk duan as lekë. Futbollistët miliona futbollistët janë shumë përkthjelur, janë futbolli në Angli përjetohet krejt ndryshe. Por shkollën e fëmijëve, por nuk ta mbyllin, nuk ta plotësojnë. Pep Guardiola pati vuajti këtë problem, sepse ai është dhe kështu është shumë i dhënë pas punës, u nda prap, por familjen e ka do sjellësh Premier League-ën apo gruan i bie kësaj pune.
Mourinho mbyll në hotel kur shkoi te Manchester United dhe qëndroi te një hotel pranë stadiumit sepse nuk ka jetë. Domethënë Manchesteri ka atë pjesën shumë klasë punëtore dhe Liverpooli ka po të njëjtën gjë, ndërsa Newcastle është sa më keq. Newcastle është north of the border, është kufi me Skocin, me Sunderland. Në Angli është kjo pra, sepse ke edhe këto që i ke minus. Sakrificat. Se ti je në Spanjë, po ti je ku di në një vend si në Greqi, por jeta është prandaj edhe mundohen ti t'i japin rroga shumë të larta, taksat janë vetëm broja nuk do të janë shumë pjesë së parë, do bëjmë një shkëputje të shkurtër, edicion informativ dhe pastaj rikthehemi për pjesën e dytë, do flasim dhe për fundjavën, do bëjmë dhe quizin për Sineri. Passo në Top Albania Radio. Jemi rikthyer përsëri në Passo në këtë pjesë të dytë, na është bashkuar në studio dhe Gino Drango, presidenti i Federatës Shqiptare të Rugby. Kemi dëgjuar shumë për rugby këto ditë. Mbas fitores që arriti kombëtarja jon me Greqin 57-0. Ky është një rezultat normal, nuk është se po flasim për futbollin. Jo, shumë për futbollin, domethënë, është një rezultat normal apo jo? Jo, shumë mos ja u vlerë, është shumë. Nuk është. Jo, shumë. Jo, këto shifra po them janë shifra normale, domethënë që mund t'i hasim shpesh herë në ndeshjet e rugbit apo jo? Në rugby janë diferencat 14, 20, po kjo tregon disnivel shumë të madh. Tregon një disnivel, tregon një dominancë nga ana jon, Alketi ka drejt. Dhe atë ekuivalentja në futboll do të ishte le të themi 5-0. Bravo. 5-0. Rezultat vërtet shumë i kënaqshëm. Ju është 5-0. Po kishim në një ndeshje futbolli. Po. Si ka ecur kjo periudhë një herë? Si u organizua kjo ndeshje? Jurgen, vetëm po t'i afrosh pak mikrofonin Ginos. Atëherë, ndeshja është kemi pasur një plan për këtë vit, se ndeshja ka filluar planin që përpara disa muajve kemi. Kjo ishte një ndeshje miqësore, duhet të them. Miqësore, por e organizuar në parametrat e një ndeshje zyrtare. Po, e miratuar nga Federata Botërore World Rugby. Dhe trajneri ynë Arbian Peposhi dhe zëvendës trajneri ynë, i cili është David Atob, ish lojtar i kombëtares së Francës. Është francez. Po, trajneri i dytë. Po, trajneri i dytë, ai merret me pjesën e lojtarëve mbrojtës, forwards, që kanë një rol specifik në mbrojtjes. Po, edhe janë nga numri 1 te 8 sepse rugbia ka numra specifik sipas pozicionit aktual. Edhe kjo ishte, domethënë, një ndeshje shumë e mirë për neve, por duhet të theksoj që kemi bërë dhe një ndeshje përpara në Kosovë, në Istok, në shkurt mars 2025, ku i kemi rahur fatkeqësisht. E them këtë sepse i kemi rahur goxha fort 88-0 kosovare. I pas keni rahur. Rezultate shumë thella. Ajo që doja të pyesja unë, sa rëndësia e kësaj ndeshje përveç rezultatit, ishte edhe një lloj standardi që duhet tregonim ne në aspektin e organizimit të një eventi të tillë, pra na monitoronte dikush për këtë event që ne organizuam tani? Patjetër, përderisa është miratuar nga Federata Botërore, ne kishim edhe për arbitër një nga arbitrat e Paris 2024-s, ku mori pjesë edhe rugby 7, e cila Franca mori medaljen e artë. Ne luajtëm rugby 15 me 15 lojtarë për secilin ekip. Por duke pasur një arbitër të standardeve të tilla, me incizime, me komunikime, duhet kalonim çdo standard të mundshëm. Shqyr FSHF na mundsoi fushën me standarde të larta me UEFA, se korrespondojnë me njëra tjetra dhe madhësia, pavarësisht se ajo rugbis është pak më e gjerë. Më e gjerë. Por në përgjithësi është okay. Edhe disa pyetje do të bëja unë edhe për kuriozitet më tepër. Federata Shqiptare e Rugbit ka disa vite që është krijuar, mos gaboj. Jo, më fal. Është themeluar zyrtarisht para një viti e ca. Jemi antar të komitetit. Qeni zyrtarisht. Zyrtarisht. Po si sport rugby në Shqipëri ka më shumë se 15 vite më duket. Ka që nga 2010 mos gaboj. Tirana. 2012 atë disa djem nga Gjimnazi Petronin Luan Rasi morën përsipër ta hapnin ekipin e parë, pavarësisht se nuk kishte strukturë. Ata djem, ju lutem dua t'i përmend, janë Ditmar Alla, Stilian Sala, Erlanda Bazi, Olban Lapaj dhe Mariglen Nezaj. Këta kanë qenë, domethënë, themeluesit të parë. Si u lindi ky pasioni për rugby? Se rugby në Shqipëri është një sport alket apo jo? Që nuk është ka jetuar në Mbretërinë Bashkuar, prandaj. Jo, edhe këta çunat e Petronin për shembull, që e filluan. Kjo është interesante, pastaj sepse ne si Digital Supersport ne kemi influencuar. Në fakt, unë mbaj mend që kam dhënë në Rugby League me 13, kam dhënë edhe kam komentuar madje finale disa botëror
Kemi komentu, kemi dhënë vazhdimisht. Prandaj thash Gjino sot, që hajde sot I thash në pasos është anketi. Është njohësi më I mirë I regbit në Shqipëri, besoj. Është nivel shumë I lartë dhe mund të them vetëm një thënie të famshme për ta ndërgjegjësuar dhe këtë popull, se jam I sigurt që shqiptarët do të bënin mirë. Oscar Wilde ka thënë që futbolli është një sport gentleman është që luhet nga kafsh, ndërsa regbia është një sport kafsh që luhet nga gentleman. Regbia është një sport shumë I vlerësuar edhe unë jam I sigurt që në Shqipëri po që se krijohen kushtet. Vetëm një pyetje, më fal, se unë erdha dhe parë se jam aq kurioz, madje erdha me gjithë bashkëshortën se isha aty. I ka qejf të sportet e reja. Por nuk arrish shumë ta kuptoj. Është kaq I vështirë për ta kuptuar se shumë fizikisht. Rregulloren e ka shumë të ndërlikuar, por po I hyrë fizik, jo për çështjen parimi bazë është topi I prapa, asnjëherë përpara. Vetëm me këmbë mund të. Vetëm me këmbë, pikërisht. Rregulli offside-it është po I njëjtë si futbolli. Atëherë që ti fillojmë po është I ndërlikuar me gjëra të prapë. Rregullat janë dhe s'janë të ndërlikuara për mendimin tim. Po të kesh eksperiencë në këtë sport, çdo sport ka nuancat e tija. Por prejardhja e regbis, si prejardhja e futbollit modern, janë po të vinë nga I njëjti vend nga shkollat britanike. Association Football, që amerikanët I thënë soccer, është shkurtimi Association. Se kanë atë, ne jemi shoqata, thonë ata, kanë atë unin, e kanë shumë të fortë. Football Association. Nuk është Federata Angleze e Futbollit, ashtu e kanë specifikuar. Rregullat, domethënë, kanë lindur nga universitetet dhe nuk janë aq të vështira, se regbia është variant I futbollit, se e kanë ruajtur anglezët, edhe në futboll, për shembull, rregullat rregulli offside-it, por shumë ka, nuk e di, 120 e ca vjet përpara. E ka ruajtur Lorenci të shohë ndeshje regbi që ai të kuptojë rregullat. Sa ndeshje I duan? Po shiko, duhet mësohet syri dhe mbi të gjitha duhet fillosh sa I do filloj me arbitrin është I ka kushte. Ai do përgatitje shumë klart fizike ti, ose nuk e ke. Dhe por atje mund të marrësh goditje në vend. Jo, arbitrin do sulmojnë. Prit. Do bëjmë një dallim nga arbitrimi midis futbollit edhe regbisë. Janë shumë atje. Janë shumë ndryshe dhe karakteri. Ky është një sport me kontakt I dhunshëm, por respekti është maksimal për arbitrin. Atë që thash, prandaj e përmenda atë thënien e famshëm të Oscar Wilde. Nuk ka kontakt me Jo, nuk ka, po gjithsesi aty është një ambient ose një fushë me tension, po pavarësisht çfarë ndodh në fushë, ngel në fushë, edhe nuk ka kundërshtim, sa arbitri bën gabime. Të ndihmoj për diçka, që është domethënë lojtarët sillen më mirë me arbitrin. Futbolli sot e kësaj dite ka probleme edhe shumë gjëra nuk po I ndajnë dot. Për shembull Liverpooli u penalizua për atë golin e Van Dijkut pavarësisht se City asfaltoi, aty u konsiderua që Andy Robertson ishte në trajektorë dhe dëgjoj se kjo është e bukur. Paneli për rastet kyçe, që ka 3 futbollistë, një drejtues të federatës edhe një ish gjyqtar dhe një drejtues federate, votoi 3-2 si gol të rregullt që duhet ishte dhënë ai Van Dijkut. Për të njëjtin episod. Por ata të 3 di çfarë ishin ish futbollistë. Prandaj duhet të jenë dhe ish futbollistët e VAR-it, ndërsa për të njëjtin natyrë si dinamika aksioni, tani Liverpooli goli I Nottingham Forestit u konsiderohej rregull. Ata tani me drejt thon, po m'fal, na shpjegoni, kur e shnojmë ne, është I pa rregull. Kur na shnojnë të tjerët, ai do ta them rastin. Regbia e ka bërë shumë herë më përpara dhe sport shumë transparent. Atë VAR-in, video assistant. Aty nuk ka vend për absolutisht. Po, edhe mund ta dëgjoj I gjithë stadium futbollit tani, po e ka mund ta shikosh monitor dhe përjetohet emocionalisht I bën, nuk ka rëndësi sa vonohet loja. Sepse kjo është diçka doon që në futbollin e dëmton. Unë shikoj këto ndeshjet e nivelit të lartë, po them Franca, se jam shumë kurioz për të parë se kanë dhe nivel shumë, por nuk arrit dot ta nuk shikoj në kontakt me arbitrin aty, nuk kam parë ndonjëherë që Jo, ka raste kur gjendet keq, tani po ndodh futboll, ka më shumë kontakte me arbitrin. Kontakte ti ke edhe me vetin. Bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe rikthehemi më njëherë, vazhdojmë me disa kuriozitete të tjera për regbin. Rikthehemi përsëri në pasot dhe vazhdojmë pak me disa kuriozitete për regbin. E para njëherë, ekipi I kombëtarës. Si formohet, nga vinë lojtarët? Shumica e lojtarëve vinë nga jashtë, por janë shqiptarë që vinë nga jashtë. Po shqiptarë që luajnë në Itali, në Francë, Britani, ju keni edhe një database, pra keni mbledhur të dhëna mbi këta lojtarë që janë jashtë?
Sa mund të ketë shqiptarë që luajnë në për Europë? Si bëhet atyre, çfarë kriteri? Zakonisht i kontaktojmë këto ekipet e rugbis që janë në Francë, Itali, edhe midis miqve, por kemi dhe 6 deri në 7 lojtarë janë nga klubi i rugbis të Tiranës. Po. Sa ekipe kanë në Shqipëri rugby? Zyrtarisht një. Vetëm një ekip. Vetëm Si duhen shumë pra përpjekje. Si luajnë në skuadër? Ne luajmë kundër ekipeve Kosovës, Malizzi, Greqisë, vende Sa sfida bën në vit pak a shumë? Tirana bën goxha sepse vinë edhe shumë ekipe nga Spanja, nga Britania Madhe. Ndeshje miqësore. Po. Duhet ta kuptoj, nuk është dinamika si në futboll, ti nuk mund të bësh sa bën në sezon ti bën deri 6-2, 6-3. Rugby nuk i bën dot të shumë ndeshje. Nuk i bën dot sepse një ndeshje ka konsum të lartë fizik, një ndeshje një javë. Po kështu koha, domethënë sa është 40. Është 80 minuta, 40 me 40. Dy pjesë, Po. Në futboll thjesht pak më e shkurtër. Kanë atë fizikun, siç përmendëm skram për shumë duhet të janë si diva. Kemi djem për shumë, kemi djem të Tiranës. Shtakersi, kilogram, se rugbia i do me shumicë këto. Ju jap një shembull konkret. Kemi një djalë i cili lund për ekipin e Tiranës edhe luajti edhe te Kombëtarja për 60 minuta. Ai luajti 60 minuta një lojë fantastike. Klajdi Kucaj. Është domethënë përveç se rugbis, ai është kuzhinier, është që nga shumë i pasionuar sepse ti kalosh nga Jo, po ta shikosh, ai pozicioni i tij është një pozicion i sulmues. Ai nuk është domethënë një stereotip i rugbis, domethënë një njeri i madh ose të madh. Jo, është i shkathët, është i zhdërvjellët, më pëlqen shumë domethënë loja e tij. Kemi dhe ekipin e U18-s, të cilët kemi më shumë vajza se sa. Pra ka dhe një ekip vajzash. Këtë pyetje duhet bëhet fundi, më fal, që po kështu nga rinia si është. Kemi shumë interes sidomos nga vajzat. Kjo është e çuditshme. Vajzat si kanë çfarë shtyn që nuk e di ky brez i ri, domethënë nuk e ka. Për shembull un kam 2 vajza, po të më thosh te vajza ime e vogël, se atë kam si tip çuni që mund ta tentonte këtë lloj sporti, do ta paraqikoje apo do ta çoje. Do isha skeptik, po të më thoshte për shkak që jam realist. Ç'të duhet ty aty për shkak fjalia e parë. Këtë sport do të thosh. Shqiptarët kanë paragjykime për t'i çuar vajzat e tyre në futboll. Imagjino. Po të flas tani tamam si prind që ju tani si vin vajza, domethënë kush i nga e marrin informacionin për sportin përgjithësi, jo vetëm për se futbolli hajde ndeshjet shihen, për shembull, shiko, ky është një kompeticion që është i zakonisht shumë, plus ka qenë 5 Nations, është shtuar Italia në 6 Nations. Ke aktivitete pafund, kampionati francez është shumë sepse në Francë është një nga sportet më popullor i rugbia. Po padeli për shumë fillon të zgjerohet, shoku thret shokun, tjetri fillon të pëlqen, është një gjë që mund ta arrish. Pse rugby është pak sport i veçantë. Ka një limit pa dhe. E para një herë do si e bëni për fusha. Atë ka fusha futbolli. Okej, ky është një problem, është problem për të gjithë. Ne shoqër kemi një marrëdhënie shumë të mirë. Ka për shemb një tek fush. Asnjë para kanë që luajtur në kamp, duket? Ai kam të Zuprish. Ajo në kamp, ajo është fush futbolli, nuk ka fush të mirë fill të rugbisë. Ne pasojmë fushat e futbollit. Sinjalistika influencon. Kjo fusha që parametrat janë i plotson kushtet. Po i plotson, deri diku i plotson. 90% të tyre, domethënë përveç vizimeve. Po jo, si për, domethënë edhe gjersisë është pak më ngushtë, po kështu është futbolli. Ke stadiume edhe në Angli, stadiumi i Liverpoolit, i Fulhamit, nuk janë me standardet don, janë të Po kanë minimumin e metrash. Po, është minimumi e fushat e futbollit. Highbury për shkak Highbury ka qenë stadiumi i vogël, nuk i kush është lojtari më i mirë që kemi ne? Do që luan përfaqësohet jashtë në nivelin më të lartë. Kemi disa që janë prej ardhje shqiptar, domethënë apo luajnë për kombëtare të tjerë se kanë. Jo, që është për kombëtaren ton, që luajnë për kombëtaren ton dhe jashtë luajnë ndoshta në klube elitare. Të nivelit më të lartë. Janë 2-3 persona, njëri është në Amerikë, 2 janë në Britani të Madhe. Në çfarë nivelesh luajnë atje? Njëri prej tyre luan në nivelin profesionist. Është profesionist? Po. Është dhe një djalë tjetër në Francë që është kosovar, po në mos gaboj gjyshit i ka shqiptar, edhe ai lun në është angazhuar në nivel. Kur vinë në Shqipëri që të bëjnë ndeshje, vinë gjithë me shpenzimet e tyre. Pjesërisht. Tani një pyetje, bazën materiale, kush e siguron apo ndihmon federata? Vet. Shikon që ka shumë sakrifica e para. Kjo federatë është ndërtuar në bazë të pasionit. Kjo është elementi kryesor. Keni arritur që të siguroni sponsora, mbështetje. Kemi arritur, po sporti si çdo sport, sidomos sportet në fushë. Kur është napat e parë, si kanë atë bukurinë e tyre e tjerë, se sportet individuale kanë edhe ata shpenzimet, po kur flitet për sport në fushë, është tjetër lloj. Dhe ky është, siç thash përpara, emri teknik i rugbis është Rugby Football Union. Është futboll.
Kështu ka federata RFU. Nga shteti keni ndonjë mbështetje nga shteti? Ende jo, po kemi pasur mbështetje nga Komiteti Olimpik, po ende jo, po Dhe pyetja e fundit se kurioz i madh. Po këto lojtarët që keni jashtë luajnë, po edhe ju po silleni si futbolli që po i grumbullon të gjithë këto elementet? Luajnë jashtë. Futboll vetëm ai që mund të jetë fly half, që merret me goditet. Vetëm ai mund të vinë nga futbolli, s'ka lidhje me grumbullimin e lojtarëve. Grumbullimin nga jashtë, domethënë. Shikoj, ne kemi një rregull, është e rëndësishme që të na vinë lojtarët më të mirë, por dhe dua ta theksoj këtë, është po ashtu e rëndësishme që ekipi i Tiranës ose kushdo ekip tjetër që do formohet pas të ketë një formim këtu në Shqipëri. Sa ajo është shumë e rëndësishme. Dakor, çunat jashtë janë të jashtëzakonshëm, kemi siç thash lojtarë që luajnë në nivele më të larta, janë atlet të mirë fillt, por nëse ti nuk e zhvillon brenda sportin, kombëtarja do fitoj, do eci përpara, por duhet edhe zhvillimi i brendshëm. Është si futbolli. Në këndvështrimin tim nevojiten minimalisht 4 skuadra të paktën për ta arritur, por ai keni testuar masat, ai keni bërë testime. Shkodra për shumë mund të ishte një qytet. Shkodra kemi testuar. Ka traditë sportive dhe shumë sporte aty kanë lindur. Shkodra mund ta ndihmonte shumë Vlora për karakterin që kanë vlonjatët. Unë besoj që edhe Vlora mund të nxirrte një skuadër, po pse jo? Si ndikon topi te gropa Alket mos. Po edhe në veri. Po e di në veri por shumë i kanë parametrat sepse janë edhe shtatlar. Ka njerëz të banorë. Jo, nuk mendoj se ka të bëjë më shumë gjeografia se sa kam pas, unë kam hasur shqiptar edhe në ka qenë në Seattle. Seattle Kelmendi kam përshtypjen mbi emrin. Shqiptar i lindur këtu që ishte lojtar rezervë që nësi ka, por dërë në NFL i pari lojtar shqiptar, duhet ta kujtoj tani që ka luajtur aty, do më pak, sepse e ti sa ka NFL ka 53 lojtar ka një ekip në momenti kur zbret aty. Futbolli amerikan. Cili është objektivi juaj? Sa neshe duhet të zhvilloni në një vit? Keni një objektiv? Po, kemi për vitin për shumë. Për kombëtaren të paktën ne do të bëjmë të paktën 4 ndeshje në vit. 4 ndeshje në vit. Në 2026 në takë. Kjo ishte ndeshje e njohur si zyrtare. Po, zyrtare miqësor. Me Sati është si numër apo ky është ndeshja e 4, domethënë që është zyrtare. Pra, në historinë e regbisë shqiptare, kjo konsiderohet e 4. Atëherë kemi humbur kundër Kosovës në Kukës në 2024. Keni fituar më sa të thellë. Pastaj humbën kundër Malit Zi në 2024 përsëri, pastaj në Stok në 2025 kundër Kosovës. 2-2 jemi. Historia më e thellë në histori. Po, edhe tani kundër Greqisë. Tani po plan Greqisë bëri pak e honë edhe për shkak të rivalitetit sportiv që kemi me Greqinë. Çfarë niveli është Greqia? Greqia ka qenë më mirë, edhe tani ka rënë në fakt, por niveli ynë ishte goxha mirë. Me trajnerin kemi avancuar dhe me djemt, që u thash edhe djemt e Tiranës bën një lojë të shkëlqyer. Jemi shumë të kënaqur, sinqerisht. Sa zgjat një grumbullim zakonisht para një ndeshje? Si shkojmë përgatitjet? Ne aplikojmë domethënë që të bëjmë një kamp 5 ditor, që edhe çunat që vinë nga jashtë, nga Italia, që nuk kanë kohë për tu njihen me njëri tjetrin, komunikojnë me njëri tjetrin, se ky është një sport pavarësisht se ka dhunë, komunikimi është ata që marrin pjesë krijohet se ai është një sporti. Jo, po kemi parë nga gjitha unë që se kur thua dhuni trëm njerëz. Jo, nuk është i dhunshëm në dukje. Është fizik, kontakt. Pastaj u shpreh. Shikosh ata tek lojtarët e parë që renditen në skram, për shembull, ata tek lojtarët e parë aty janë diva vërtet, janë edhe të bëshëm. Edhe është sport shumë fizik, ata e ruajnë njëri tjetrin. Të mendosh, aty penalizohesh, po nuk e shoqërove tjetrin në rënje. Imagjino në futboll ai tjetri vë takat në fyt. Duhet ta ndihmosh. Mos po penalizohesh. Ka unë që kur e ka goditur me grusht ai 2 metra ka rënë mbrapa. Po fal, të them një rast, sepse ndodhi tani në futboll, të ta them rastin e kundërt. Tani ndodhi që godit me shpull Gara Geje Idriza pikërisht Marko Kini, ndërsa rasti më flagrant, pra të ta them ndryshimin që aty ka tamam gentleman, ka qenë Kieron Dyer me Lee Boyerin, të dy me krushta në fush. Po, jo, kanë qenë me Newcastle United, St. James's Park, ka ndodhur kjo 2 dekada më parë dhe të dy me karton të kuq, ai është rast unikal. Pra, po në futboll ndodhin shumë më tepër nga këto. Ndërkohë që njerëzit kanë atë perceptimin e gabuar që rugby është, jo, nuk është sport i tillë. Madje për femrat ka bërë goxha e honë në Olimpiadë. Edhe sporti tjetër sepse është futur si disiplinë, me disa sporte tjera janë bërë, janë tentuar, janë matur, janë testuar dhe në fund kanë kuptuar dhe ata vetë që ja ka vlejtur. Dhe
ka rezultuar sukses. Që gjitha në fakt çfarë këto ndërmarrjet, supermarkete e reja të femrat, po rezultojnë sukses. Shiko bumin që ka Johonën që ka marrë përfaqësuese angleze, pse? Se kur fiton Anglia është gjë tjetër. Kur fiton skuadra tjetër, botërorin për shkak nuk të femra nuk ndërsa kur e kanë fituar, tani që e kanë fituar femrat, edhe me trajner holandez, imagjino fituan evropian, fituan botërore gjë. Tani është ndryshe kur ndodh kjo. Edhe anglezët fitojnë botërorin e rugbis, merr Johon krejt tjetër, sepse aty ka shpikur, ata kanë shpikur, aty ka lindur. Ka një datë për ndeshjen tjetër të radhës? Atëherë në mars jeni në negociata për të bërë një tjetër ndeshje në mars. Ne zakonisht bëjmë kupën e Skënderbeut kundër Kosovës çdo vit. Edhe po planifikojmë të bëjmë një ndeshje përsëri me Kosovën në mars, fund të shkurtit. Ata. Pastaj kemi një ndeshje, që kjo do jetë ndeshja më e vështirë, që kemi për bërë kundër Italian Classics, quhen ata. Ata janë ekipi ish lojtar që veteran, bravo, veteran të Italisë. Ajo do jetë një ndeshje e vështirë. Sa pavarësisht se ata mund të jenë pak në moshë, eksperjenca po janë. E di për çfarë lojtarësh bëhet fjalë, kanë marrë pjesë në sepse bëjnë ndeshje janë në kampionat ata, me skuadrat skoceze, irlandeze, në Itali ka Benettonin, ka skuadra Padova, Benettonin, ka skuadra që janë mirë që mund të kenë eksperiencë edhe përse mund të jenë nga 50 vjet. Ka ecur shumë ky sport, ka ecur Gjeorgjia ka skuadra të fortë, Rumania ka skuadra shumë të mirë. Portugezët kanë bërë përpara. Mësuam shumë gjëra për rugby sot. Bëjmë një ndërprerje të fundit dhe rikthehemi për minutat e fundit për quizin, për Sinerin me Lorencin dhe me sikur do heqim çaketën. Sikur do nxjerrim dorezat.
Thank you.